Bëji të fala mamit. Ky është mesazhi emocional që la Robert Berisha për librin e kujtimeve për Vjosa Berishen. Regjisorja Vjosa Berisha nuk jeton më. Ditën e djeshme janë bojtër homozhet në teatrin kombëtar në Prishtinë për të ndëruar jetën dhe verbimtarin artistike të producentës sëndjir Vjosa Berisha. Homozhet nisen me një fjalim të kryetarit të Prishtinës për parim Rama, me pas të producentit Yli Uka e në fund ka folur edhe bashkëshurti i saj, Fatos Berisha. Që ishin pjesë ceremonis, ka qenë edhe Robert Berisha. Pas homozheve, Roberti ka shkruar fjalët më të mira në librin e kujtimeve për producenten me të cilin ai ka edhe lidhje familjare. Ai shkruan, Vjosa jun më e mira. Te fala, kondo që e takon atje e sidomos mamit te ut që t'ka dasht shumë. Të duim shumë, ka shkruar Robert Berisha. Nëna e Robert Berishës u ndon nga jeta në fillim të vitit 2021 pas një betaje të gjatë me një sëmundje të rëndë. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.